E diela për qytetin e Durrësit është dita që mbledh më shumë se kur pushues nga të gjitha vendet. Temperatura e shënuar këtë fundjavë prej 30 gradë Celsius, edhe pse më ulët se ajo e ditëve të nxehtit afrikan që pushtuan vendin gjatë korrikut, përsëri solli mbushjen e çadrave me pushues që këtë të diel vendosën ta kalojnë në Durrës. Gjatë vëzhgimit të radio televizionit Adrianet, ata shprehen të kënaqur me qetësinë dhe relaksin që gjejnë pranë freskisë së Bregdetit. Edhe pse në numër disi më të ullët në krahasim me vitet e tjera, pushuesit nga Kosova, Maqedonia dhe Mali i Zi janë ata që shprehin më shumë nga të gjithë entuziazmin kur pushojnë në plazhin e Durrësit. Ata nuk hezitojnë në asnjë rast që gjithmonë të ftojnë të gjithë shqiptarët nga çdo tref që pushimet i kalojnë gjithmonë në Shqipëri. Shumë bukur është, shumë bukur. E sa herë është vini? Po, vim bon disa vite që vim. E preferoni Durrësin më shumë se sa Bregdetin e tjerë? Kjo zona shumë e pasur. Po, jugu është dhe më bukur, po normalisht ka më shumë lindje. Do t'i rekomandoj që vetë Durrës më ato se më mikpritje s'di që është më kome e mirë. Edhe janë vllazën ton, edhe unë i falenderoj për mikpritjen e tyne. Unë jam nga Kumanova. Është hera parë që vinin Durrës apo është disa ta herë? Era dytë është që kam ardhur. Si ju duket? Shumë mirë. Si po shkon ky sezon turistik sipas mendimit tuaj? Shumë mirë. Shumë mirë. I kënaqëm, po, shumë mirë. Gjithë shqiptari janë, më në bon trojet që janë, peqa me rije në Itali, kretë me arë Qëpri, edhe me najtë e më kënaqë me lozërit e vetë, edhe me plazhët bukura e të mira që keni, edhe me mikritin. Për dikës, Tina e Verës dhe Bregdeti është një burim të ardhurash dhe një mënyrë për të siguruar jetesën. Këto janë shitësit ambulant në plazhin e Durrësit. I përkasin të gjitha moshave, duke filluar nga fëmijët e vegjël dhe deri tek të moshuarit. Secili prej tyre ka zgjedhur një mënyrë për të reklamuar produktet e tyre, duke shpresuar çdo ditë që pushuesit të tregojnë interes dhe mundi i tyre të shpërblehet me para. Çdo pushues i cili qëndron në çadrën e tij duke u relaksuar, nuk mund të mos ketë dëgjuar të paktën një herë thirrjet si vaj plazhi, pije freskuese apo ushqime dhe produkte të tjera. Duke lëvizur çadër më çadër në kërkim të klientit të tyre të rallës, apo duke qëndruar në bregun e detit, qëllimi i tyre është i njëjtë për të gjithë, të fitojnë sa do pak. Të pyetur se si i shohin fitimet këtë vit në krahasim me vitet e tjera, ata shprehen të pakënaqur, edhe pse nuk kanë se çfarë zgjidhje tjetër të kenë. Konsumi për to është ulur ndjeshëm dhe fitimet janë të pakta. S'ka punë, s'ka punë. Unë ka një muaj. Një muaj? Ka u pak turistë vitet e tjera? Shumë më pak. Shumë më pak. Nuk ka shumë shqitje? S'ka shqitje shumë. Qmimet një loj janë. Qmimet një loj nuk ka shumë? Ja. Qmimet një loj janë. Ju vini çdo vit për të ushtruar këtë aktivitet? Po çdo vit. Çdo vit ndë një. A shkete një mënyrë jetese për ju? Po për verën, po. Për verën? Për dimër. Ka, për dimër. Ku të gjejmë? Ku të gjejmë? Kam gati që në maj. Që në maj si po shkojnë shqitë të vit? Të shqitja këtë vit e shumë shtrejnë. E në shtrejnë? Janë shtrejnë shumë. Gjenë shtrejtuar qimimet ju, apo ka ardhur si kose një? Ka ardhur nga jashta, nuk e di që shma bingë. Te, mune ma shumë shtrejnë bananë. Banane ka 100, vjen 30.000 leka arë ka këtu në plashë. A vjenë shumë pushuesi? Jo, shumë pak. Shumë pak? A fitoni shumë? Të se më në të tjera? Drejtën, për rejnë afare, 50 lekë copën fitoj una. Vjetra. Qytetësit ambulant më së tepërmi shihen në zonën e plazhit në qytetin e Durrësit. Për ta deti dhe temperaturat e larta do të thotë një shpresë se më shumë pushues do të relaksohen në këtë plazh dhe ndoshta dikush do të ketë nevojë për produktet dhe shërbimet e tyre. Një grup studentësh kroat, të vendosur për të ndihmuar një mikën e tyre që të paguajë studimet universitare në Kroaci, kanë ardhur në Durrës për të grumbulluar të ardhura nëpërmjet ofrimit të shërbimit të masazhit. Një histori kjo sa e veçantë, aq dhe e padëgjuar më parë, por që duket se funksionon mjaft mirë. Studentët kanë ngritur një tendë në Bregdetin e Durrësit dhe përpara saj kanë vendosur një tabelë me çmimet sipas minutave të caktuara. Masazhet janë një shërbim që përgjithsisht kushtojnë mbi 30 euro, ndërkohë çmimet e tyre janë fare simbolike, duke filluar nga 200 lekë të reja.
Ata shprehen se këtë po e bëjnë në mënyrë vullnetare për mikeshën e tyre. We collecting money for our friend that she can pay the college and we don't wanna just Unë vi nga Kroacia, Shqipëria më pëlqen shumë. Vendi është shumë i bukur dhe njerëzit janë shumë të mirë. Kemi organizuar një projekt për një mikeshën tonë që të mbledhin para që ajo të paguajë studimet. Nuk duam thjesht të vim dhe t'i kërkojmë njerëzve para duke ju lutur të na ndihmojnë, por duam të bëhemi produktiv, të ofrojmë një shërbim që është ai i ofrimit të masazheve. Nuk janë të pak turistët që ndjehen të tërhequr nga ky aktivitet që ushtrojnë të rinjtë kroat, dhe duket se të ardhurat sa vinë shtohen për ta. Dëshira që mika e tyre të ketë mundësi të studioj, duket se paralizohet, dhe kjo në një vend fare të vogël, por mikpritës, siç është Durrësi. Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoksi referohen dimensionit për njohjen dhe për hapjen e së vërtetës. Për apostull Pavlin, predikimi nuk bazohet tek paraqitja jashtme, tek mundimet apo vështirësit, por tek përmbajtja e mesazhit dhe qëllimi që dëgjuesit dhe pranuesit e së vërtetës të kuptojnë dhe të jetojnë. Shpeshherë, disiplina, guximi dhe vendosmëria për të transmetuar të vërtetën i bën njerëzit të duken si të marrë, të dobët e të përbuzur në sytet e tjerëve, por të urtë me Krishtin, të fortë dhe të nderuar tek dëgjuesit dhe pranuesit e mesazhit. Kështu, procesi i përhapjes së lajmit të shpëtimit ndërthuri gjëra të kundërta, duke pasur si finalizim të këtij procesi pikën e bashkimit dhe shpëtimit, nderin dhe dimensionin e njeriut. I gjithë mesazhi i shpëtimit ka në qendër vuajtjen dhe mundimin, por për të dhënë gëzim dhe lumturi tek të tjerët. Në botën e sotme, ky përjetim barazohet me altruizmin, por që nuk ka lidhje të fortë me krishterimin. Pasi për besimtarët e krishter, e mira, gëzimi, paqja, lumturia e të tjerë kanë lidhje me Perëndin dhe nga atje burojnë. Ato nuk janë nocione abstrakte dhe përpasoj nuk janë ndjesi pa thelbe, pa përmbajtje. Këtu qëndron edhe kuptimi i thënies së apostull Pavlit, që ne vuajmë nga uria, etja, jemi të zhveshur, të qelluar me shuplak, endemi pa shtëpi, duke qenë të fyer, bekojmë dhe këtë e bëjmë për një qëllim, sepse përhapësit e fjalës së Perëndisë konsiderojnë dhe sillen jo thjesht si mësues, por si etër. Këtu qëndron diferenca midis besimtarit dhe përhapësit të mesazhit të shpëtimit me altruistin, pasi besimtari dhe përhapësi i mesazhit ka në qendër dashurinë natyrore, e cila tejkalon çdo lloj ndjenje dashurie që ekziston në botë midis njerëzve. Ajo është një dashuri që ofruesin dhe pritësin e dashurisë i lidh ndjenja e fortë, e cila nuk ka në qendër interesin momental dhe afatshkurtër, por bëhet e përjetshme. Pikërisht këtë ndjenjë formoi dhe shprehu për besimtarët e krishterë apostull Pavli. Jo më kot shumë njerëz besonin apo shprehnin fort besimin tek Perëndia pasi e dëgjonin atë. Këtë e përjetuan edhe besimtarët e Durrësit, të cilët pas predikimit të tij në qytet pranuan besimin e për një kohë të shkurtër. Durrësi kishte një komunitet me të paktën 50 familje të krishtera, e madje në një kohë persekutimi të egër nga sunduesit dhe administratorët e pushtetit romak. Kështu, dashuria atërore te i kalon çdo lloj forme dashurie dhe është ajo që ndryshon jetën njerëzore. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik këtë fundjavë presin një ditë të veçantë, ditën e Shën Lorencit, e cila njihet edhe si dita e yjeve që bien, dita kur njerëzit shprehin dëshirat e tyre e i luten Krishtit që për hir të lotëve të Shën Lorencit dëshirat t'u plotësohen. Lorenci lindi në Spanjë, në rajonin Aragonës, rrëdh vitit 225 pas Krishtit. Devocioni i ti për besimin të Krishti e soli atë në Romë, por e soli edhe më pranë persekutimeve të perandorit Valerian. Kisha e kishte ngarkuar Lorencin një diakon i ri në atë kohë që të kujdesej për të mirat materiale që i dhuroheshin kishës dhe për shpërndarjen e tyre për të varfrit. Në vitin 258, pas një dekreti perandorak për konfiskimin e pronave të kishës katolike, Lorenci solli para perandorit pikërisht një turm të varfërish, që ishin pasuria e vërtetë e kishës. Zemërimi i pushtetit të kohës së ra mbi Lorencin, i cili u martirizua, duke u hedhur në qymyr të ndezur. Dita e Shën Lorencit është më 10 gusht, ndërkohë që në netët para dhe pas 10 gushtit ndodh një fenomen i çuditshëm natyror. Qiejt mbulohen nga yjet që bien, që në fakt janë shijimet e orës, por për besimtarët e krishter, ato janë dëshmi e lodhëve të Shën Lorencit.
Për momentin nuk do të ketë asnjë ndryshim në skemën e tatimit mbi të ardhurat personale, kështu ka deklaruar sot zëvend ministri i financave Erjon Luçi gjatë një konference për shtyp. Ai ka sqaruar se ekziston një draft sa i përket një përqasje të re të tatimit mbi të ardhurat personale, por ai ende nuk është në fazën e vendimmarrjes. Sipas tij, nuk ka asnjë vendim dhe asnjë plan për ndryshimin e tatimit mbi të ardhurat personale, ndërkohë që ka shtuar se qeveria do të vijojë marrjen e masave shtesë për të luftuar evazionin fiskal. Duke marrë shkas nga diskutimet e ditëve të fundit mbi tatimin e të ardhurave personale, do të sqaronim publikun së pari që nuk ka ndryshim në skemën e tatimit të ardhurave personale dhe nuk ka asnjë plan për ndryshimin në këtë drejtim të skemës. Reforma për sa i përket politikës së taksave tashmë ka përfunduar në përputhje me premtimin elektoral dhe programin e qeverisë. Tashmë fokusi kryesor për zgjerimin e të ardhurave do të mbetet lufta kundër informalitetit dhe evazionit fiskal, për përmirësimin e eficiencës dhe administrimit tatimor dhe doganor. Në mes të korrikut janë mobilizuar në të gjitha qytetet 500 punonjës të rinj pranë drejtorisë përgjithshme të tatimeve, me synimin kryesor ndërgjegjësimin dhe parandalimin evazionit fiskal dhe informalitetit. Kjo i paraprin një aksioni më të gjerë të luftës kundër informalitetit që përfshin një paketë të plot masash që do të prezantohet shumë shpejt. Banorët e Trelangjeve të fshatit Patin në bashkinë e Klosit ankohen se kanë mbetur të harruar nga shteti prej dekadash. Në këto tre fshatra mungon ujë i pishëm, ujë i vaditës dhe infrastruktura rrugore. Prej vitesh banorët e këtyre lagjeve janë në kërkim për ujin e pishëm, pasi e kanë shumë të vështirë që të mbartin atë në krah e me kafshë ngarkese, duke bërë 2 orë rrugë vajtje-ardhje nga 2-3 herë në ditë. Sipas banorëve, pengesë për mos furnizimin me ujë të pishëm dhe vaditës është bërë një lagje tjetër e Patinit dhe situata ka precipituar deri në grindjen e konflikte me spalëve. Unë nisëm shku për ujë. Ka një javë se pik ujë si kemi pas. Sa lart e merrni ujë? Me shku me ardhë, me mush bidona, duhen 2 orë. 2 orë? 2 orë. Dy shkë 2 herë në ditë, 4 orë. Ku të shkë unë? A keni bërë problem tek bashkia? O, kemi bërë disa herë. As ujë të pishëm, as ujë të vaditës, ne na kemi muzoti vetëm se s'ka rozjarë në legjën tonë. Në tre legjët që imi vjallë në rap vogli, thami ne, e poshtë, ne imi degradu. Sot na imi mbjes si legjët, tre legjët, mishere imi mbjes për ujë të pishëm e ujë vaditës. Se na kemi kryë, i bo si Serbi i Kosovë. Në imi Kosova, ata në altë në Serbia, që na majnë ujë të pishëm e ujë vaditës. Kemi qenë 5 herë më vetë, 5 herë më bashki, në dekë menëshme, për së fundit ku marrë këti. Edhe asë një rrugë zhjithë jo. Policia, bashkia i ka pa tubët, unë vetë si kumë pa, zimë rrënë, pëse të rrënë këtë, unë vetë si kumë pa, i kanë pa tubët në shilës, e nuk kanë bon asë një gjonë. Për këtë gjonë që ki bon në kërëngritje, tajnë kanë blokun e ujtë e pishëm. Kemi qenë bashkis, në ka dhonë asë një rrugë zhjithje, për ujtë pishëm, për ujtë badit, për gjitha. Na jenë në konflikt, ko morë policinë në 129 në telefon, jenë para qitë sa është dhe morë spatën dhe dalë gëhurda. Dilë sa, policia morë përfajtës në glosit, tot përfajtës i glosit, tot nuk merë mund me këtë punë. Kush dhe merët me këtë punë? Në me një onë dhe morën fogonit të shkëm para parlamentit. Edhe për avotimi që kemë pas 24 orë, po mo hajde mu shqin dhe janë në gjithë. Të shtë i që se janë nërëshu avotimet, pra, në ujke 90 vjetë. Hem 24 orë mund të mushim vajtë sheshe ujë në gelin. Ujë vaditës asë njëherë, kanal ke në zbohet, gjade ke në zbohet, la bila. Ona kim pagu shqitori, kim pagu pleni kimik, kim pagu punë që kimi ba, farën që kimi ble, ku erdi puna, tjetëri ka ujë vadit, ka vadit tjetëri. Që imi ku fjarë një vida, tjetëri jo. Në në kimi vrezgin, dhe më thonë, e rezartë ujtë kanë falë në e parë, në parë, e në që e leqë e sipër, kanë gjithë një mështetë që ata, nga rezartë ujtë, mësën e ata vazhdojnë i veprojnë. Thotë hurë, slaj, thotë me vodit. Qëti ka vodit, në ditë, ka ushte ferrat. Ka ushte, u shkën me putin domate, apo i salatje, në trangjo, që i thamë ma në shëta ashtu. Nuk hajtë, që edhët, domate s'u këtë, shëtë gjedi pëmë, që përpjestohat, hurë. Ujë vaditës ka se me majtë kopshat, ane me ushë pak. Ka.
Banorët e Trilangjeve të fshatit Patin në bashkinë e Klosit, duke protestuar, deklarojnë se nëse nuk zgjidhet ky problem nga ana e shtetit shqiptar, do bllokojnë rrugën nacionale dhe do protestojnë edhe para parlamentit shqiptar. Në ish komunën e Gjinarit të cilësuar prej shumë vitesh pikturistike mungon ujë i pishëm. Kjo situatë mungese është pothuajse në të gjithë fshatrat e kësaj ish komune, por më shumë e vuajnë banorët e fshatit Gjinar, të cilët shprehen se ujë i pishëm vjen vetëm 2 deri në 3 orë në ditë dhe jo me kapacitetin që kërkohet. Ata ankohen se mungesa ujë të pishëm lidhet me ndërtimin e një depoje të ndërtuar 8 vite më parë, e cila në projekt do të furnizonte 24 orë pa ndërprerje fshatrat e të gjithë komunës, por në realitet nuk ndodhi kështu. Këtë vijë ujë që është bërë ndëstimin malë, këtë urzezët e venë, është gjitha ujë burimi, që delë shumë i mirë atë, u bëjë ndëstimi dhe ujë të nuk vjenë. Këtë shtetit me të vejdorë bëjë diçka. Ujë të pishëm nuk ka, asë në një vend, edhe të fshati është dopë. Po si pikë turistike, jo që jo njerë, edhe si që shifni vetë, dhe përvaditje ujë nuk ka, edhe në mëse ka ndë një lastik, e ka për vetën e ti dhe thot e kam personal të shtëpis time, edhe nuk ta je, edhe kaqë. Ti esh në malë dhe ujë më kesh, uja në ndajt, jo në i regu, pa, ujë faktikisht, a që ka një burim, ka, kurse ata që janë lidhë me ujë sjellë që ne pastresit, nuk kanë ujë. S'kemi, as ujë, as rrugë, as 5 minuta nuk vjen ujë. Vinë të akordelojë, me gjithë dhe gjo. Jo, nuk kemi. Po qaj bëjmë shumë me zartë matë? Shumë vite. Dhe që doli me hile atje në pastres, u bë me hile. Mungesa ujë të pishëm ka bërë që kësaj zone të cilësuar si pikë turistike t'i largohen pushuesit vendas dhe të huaj. Edhe ata pak pushues që kanë ndërtuar vilat e tyre në këtë zonë, ankohen se janë të zhgënjur nga mungesa ujë të pishëm, dhe të habitur pyesin se si ka mundësi që një zonë si Shpati me rezervat të mëdha burimi ujë të vuaj për ujë të pishëm. Pas konstituimit, Këshilli Bashkiak në Cërrik në mbledhjen e tij të parë ka përcaktuar dhe numrin e punonjësve të administratës dhe njësive administrative. Gjatë diskutimit në Këshillin Bashkiak u tha se administrata në bashki do të përbohet nga 81 punonjës. Ishkomunat Gostim, Klosi, Mollasi dhe Shalsi do të kenë punonjës të reduktuar. Në ishkomunën e Gostimës do të ketë 30 punonjës, 12 në Mollas, 10 në Shalës dhe 8 në Klos. Gjithashtu Këshilli Bashkiak mori në analizë dhe përdorimin e fondit rezervë si dhe u miratua paketa fiskale. Në fund të mbledhjes së tij, Këshilli Bashkiak zgjodhi edhe sekretaren e tij. Me vota unanime u vendos juristja Elona Miraka, e cila ka përfunduar studimet e larta në një nga universitetet italiane. €915.000 për të rehabilituar një nga segmentet më të bukur të qytetit të Barit. Nuk bëhet fjalë për ndonjë plazh, por për një mol i cili shërben për ankorimin e barkave e për peshkatarët amator. Ndërkohë, aty ndodhet edhe një merkato e vogël peshku të freskët, ku barezët shkojnë për të blerë ato që u nevojitet për kuzhinat e tyre. Matan rrugës përgjatë molit ndodhet teatri Margherita, duke bërë kështu që e gjithë zona të ketë një pamje shumë të bukur. Rehabilitimi i saj është bërë i domosdoshëm, pasi për herë të fundit ishte ndërhyrë në vitin 1970. Projekti i miratuar nga Bashkia e Barit do të zbatohet në faza, në varësi të fondeve. Për fazën e parë, për cilën janë përcaktuar €915.000, janë parashikuar punime riparuese në mol, si edhe ndërtimi i një infrastrukture të re ndihmëse. Pas përfundimit të punimeve, peshkatarët amator do të kenë vendin e tyre të veçantë, ndërkohë që edhe barkat do të mund të ankorohen, duke krijuar kështu një pamje të bukur për këtë pjesë të bregdetit të Barit. Projekti parashikon edhe largimin prej andej të vend parkimit automjeteve, duke e kthyer gjithë zonën në një shëtitore që do të sjell edhe shtimin e numrit të turistëve. Për momentin, merkato e peshkut do të mbes jashtë fazës e parë të punimeve, por Bashkia e Barit bën të ditur se projekti tërësor e prek edhe merkaton, por janë fondet ato që kushtëzuan shtyrjen për një kohë tjetër të kësaj ndërhyrje. Kryeministri turk Ahmet Davutoğlu ka vizituar trupat ushtarake të stacionuara në Kilis në afërsi të kufirit me Sirin. Vizita e tij kishte për qëllim të tregonte vendosmërinë e qeverisë turke për operacionet që kanë nisur kundër bazave të Shtetit Islamik dhe të Partisë Punëtore të Kurdistanit.
Ditët e fundit, pasi edhe Washingtoni e përfshiu Partinë Punëtore të Kurdistanit në listën e organizatave terroriste, Ankaraja ka shtuar frekuencën e sulmeve. Po ashtu edhe Shtetet e Bashkuara, duke përdorur bazat aerore turke, ka nisur përdorimin edhe të avionëve pa pilot për të bombarduar nga afër instalimet e Shtetit Islamik në Raqqa, të cilin militantët xhihadist e kanë shpallur si kryeqytetin e tyre. Megjithatë, Partitë Politike Kurde në Turqi janë shprehur kundër ndërrimit të kursit nga ana e Ankaras, duke paralajmëruar se konflikti me kurdët tani nuk do të mund të mbyllet më kurr. Nga ana tjetër, shtetasit turq me origjinë kurde, të cilët jetojnë dhe punojnë në Evropë, kanë organizuar demonstrata për të përthirrë Ankaras që të kthehet tek procesi i paqes që nisi në vitin 2013. Demonstrata u organizuan në Francë, në rrugët e Parisit dhe në Gjermani në qytetin e Kölnit. Demonstruesit u banin thirrje qeverive të Bashkimit Evropian për të ushtruar presion ndaj Turqisë që kjo e fundit të heqë dorë nga politikat e saj antikurde. Në muajin korrik, Partia Punëtore e Kurdistanit deklaroi rifillimin e aksioneve të armatosura me pretendimin se Ankaraja prishi armpushimin e vitit 2013, ndërkohë që qeveria turke ka deklaruar se aksionet e saj erdhen pasi militantët kurd nuk e respektuan armpushimin.